Një sekond. Hyrë! Mirëdita, zotëri. Mirëdita, ja një sekond. Një sekond. Po, patjetër. Po të jefsh. Po të më jepte edhe një nga këto tjerat, jo ore s'do. Më fal. Si po, urdhëro, me se mund t'ju ndihmoj. Më fal, një pyetje kisha unë. Ju po e ndërtoni këtë kullën këtu? Po, këtë kullën edhe edhe atë tjetrën që do ka filluar tani. Ashtu, ë? Po. Bravo, shumë mirë. Jo, se unë pashë, ma. pashë që kishte shumë punëtorë, m'u afrova pyeta, ça bëhet, kush është pronari, edhe më sollën këtu. Po, po, më thuaj, me se mund të ndihmoj. Ore, të pyes unë, sa punëtorë ke këtu, mo vlla? Atëherë, këtu janë, ja ta shikoj një herë. Do pak a shumë janë 127, 128 Janë këta që janë këtu. Po? 170 janë. 170 punëtorë. Po. Shumë mirë. Po, këto betonierët, kamionët, tuajat janë apo me qira? Po, po, gjitha, ça, ça ju shikon syri të gjitha. Ça thu? Gjitha, po, po. Ashtu, Tonë, kompanisë tonë, po. Ore, po, shef personeli, keni këtu? Jo. Nuk ka? Jo. Ashtu? Jo, po pse? Pse po më pyet? Më pyeta kot. Se thash, të të pyes se e kam fiksim me punu shef personeli. A, ti ke ardhur këtu për shef personeli? Po. Po ti fol o njeri, po ti fol mor vlla. Edhe unë po thoja, ku është ai njeri, kur do na vi këtu? Ashtu? Për shef personeli. Ashtu? Faleminderit shumë. Edhe e kisha tani pikërisht më shumë se kurrë të nevojshme. Ashtu? Po po, urdhëroni, uluni, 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 uluni. Uluni, uluni, uluni. Ë, shiko tani, unë do t'ju shpjegoj kushtet e punës. Po. Atëherë pikë së pari. Po. Zyrën do ta kesh këtu, ngjitur me mua. Në rregull? Do kesh një sekretare, don i ke të gjitha të reja, maksimumi 25 vjeç, dhe ti do zgjedhësh kë të duash ti. Në rregull? Do ne si kompani ju do ju ofrojmë një makinë fringo të re. Ëh, nga ato elektriket. Akull. Akull. Nëse do shofer, mund të marrësh dhe shofer. Po, kam patent, kam. Ke patent? Ah, shumë mirë. Atëherë, ë dy herë në vit do bësh pushime, dy herë në vit të paguara nga kompania. Ma se fut kot. Do thonë do kesh rrogë të 13, rrogë të 14, do thonë do kesh shpërblim, Kështu? edhe rroga do jetë inshallah të pëlqen, nuk e di, 5000 euro në muaj. 5000 euro? Ta bëj dhe 6. Ore ta bëj pyetje. Mos po tall bythën me mua. Jo. Ti po tall bythën me mua. Ti fillove i pa. Hajde. Hajde. Tash ke dhe shef personeli ti. Ike, ike. Ike. Debil! Se prishe lojën! Idiot!